Prokuroria e posaçme ka shpallur mos kompetencë për kallëzimet e bëra nga Ministria e Drejtësisë dhe Partia Socialiste për 21 janarin. SPAK i ka kaluar dosjen prokurorisë së Tiranës për të vazhduar me hetimet lidhur me përgjimin e publikuar në disa media, në të cilin tregohej komunikimi mes gardistëve ditën e 21 janarit. Kallëzimet nga ana e Partisë Socialiste erdhën menjëherë pas publikimit të audio përgjimit, ditën kur 4 persona mbetën të vrarë në shesh nga gardistët. Në kallëzimin e bërë nga Partia Socialiste dhe Ministria e Drejtësisë, thuhet se faktet e reja të bëra publike në media tregojnë qartë se urdhrat për të shtënë me armë zjarrin ndaj protestuesve janë dhënë nga funksionar të lartë shtetëror. Qeveria ka bërë thirrje për qetësi dhe drejtësi, duke thënë se çdo person që është përgjegjës për këtë incident do të mbajë përgjegjësi, mirëpo SPAK është dorëzuar edhe duke se nuk ka fuqi të hetojë çështjen kaq delikate.